Përdorimi i telefonave nga fëmijët është kthyer në një problem aq shqetësues sa Kina ka propozuar kufizimin e kohës që fëmijët kalojnë në smartphone. Autoritetet kineze propozojnë që fëmijët nuk duhen lejuar të përdorin telefonin prej orës 10 në mbrëmje deri në 6 të mëngjesit dhe që fëmijët e moshave 16 deri në 18 vjeç do të mund ta përdorin internetin vetëm 2 orë në ditë. Fëmijët e moshave 8 deri në 15 vjeç do mund ta përdorin telefonin vetëm 1 orë në ditë, ndërsa ata 9-8 vjeç vetëm 40 minuta. Nga ky rregull përjashtohen vetëm disa shërbime apo aplikacione që besohet se janë të mira për zhvillimin fizik dhe mendor të fëmijëve. Këto kufizime përbëjnë përpjekjen e fundit të Pekinit për ta luftuar varësinë ndaj internetit, një problem që e konsideron më të shprehur tek moshat e reja. Autoritetet kineze kanë thënë se diskutimet publike për këtë propozim do mund të zhvillohen deri më 2 shtator, por nuk kanë treguar se kur do të nisë zbatuari. Një vendim i tillë mund të ketë ndikim dhe tek kompanitë si Tencent dhe ByteDance, të cilat zotërojnë rrjetet sociale dhe lojrat online.